Këshilli i ministrave ka vendosur ngritjen e nukleave të inovacionit para çdo dikasteri. Sipas zëvendës kryeministres dhe ministre infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, nëpërmjet këtij vendimi synohet jepet inovacionit një frymarrje sa më e madhe. Tashmë Shqipëria operon me teknologji moderne, siç është rasti i satelitëve. Duke pasur gjitha këto zhvillime të reja teknologjike, duke pasur dëshirën e madhe që të ndjekim edhe ato zhvillime të cilat tregu i teknologjisë sot i ka të disponueshme, siç është dhe inteligjenca artificiale, ne na ka lindur nevoja që brenda ministrive tona të kemi nukla inovacioni. Ato nukla të cilat do t'i propozojnë ministri, do t'i propozojnë trupës administratës së çdo ministrie projekte të reja, projekte inovatore dhe projekte të cilat mund të bashkërendojnë punën e ministrive. Për të pasur nukla sa më efikase, ne do na duhet që të dalim në tregun shqiptar për të përthithur sa më shumë njerëz të cilët janë të dhënë dhe kanë pasion ndaj inovacionit. Dhe për këtë arsye, për të qenë konkurues, duke ditur shumë mirë që sot pagat që tregu ka, janë pagat të larta përsa i përket të gjitha tyre njerëzve që janë të përgatitur dhe kanë formim i cili do t'i përgjigjet kërkesave të nukleave të informacionit dhe të inovacionit. Ne sigurisht kemi vendosur që ta aplikojmë ashtu siç kemi bërë edhe me disa kategori të punojnëzve të administratës, edhe në këtë rast kemi vendosur që ata të paguen me paga më të larta se sa sektorët e tjerë. Balluku shprehu ambicien e qeverisë që këto nukla inovacioni të jenë të disponueshme brenda vjeshtës, ndërkohë që ato do të kenë një vend qëndrim të përbashkët.